Per fund miqësia mes Ilirit dhe Sabianit, Sabiani, Iliri përfitoi më shumë nga unë. Në një nga gjërat më të bukura në edicionet e Big Brother VIP ishte dhe miqësia e Sabianit dhe Ilirit që u duk si një miqësie sinqertë, e bukur e pastër që do të zgjaste edhe jashtë shtëpisë Big Brother. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Por diçka pas ka ndodhur. Marrëdhënia e afërt mes Ilirit dhe Sabianit duket se nuk është më si më parë. Këtë e konfirmoi këngëtari ndërsa ishte i ftuar në një emision. Ai tha se ishte zhgënjur nga personi që e konsideronte vëlla. Përmes disa pikpyetjeve nga Romeo, ai rrëfeu se Iliri kishte përfituar nga mirësia e tij. Çfarë do të bëje ndryshe po të ishe sërish? Sabiani ka thënë: "Nuk do shija debate, do bëja ndryshe pjesën që të shikoja vetëm punën time. Kush ka përfituar më shumë nga ty? Vëllai im Iliri ka përfituar më shumë. Nuk mund të flas nga jashtë. Unë nuk do të ndryshoj si karakter dhe do gjeja një vëlla ose një motër tjetër aty." Kujtojmë se balerini Ilir Shaqiri, i cili fitoi edhe çmimin e madh Big Brother, krijoi një miqësi me Sabianin brenda shtëpisë më të famshme në Shqipëri.